Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit e kësaj radhe përsëri me një material tjetër ekskluziv. Ka të bëjë me Monika Lubonjën, e cila vjen për herë të parë në një media kosovare dhe shpjegon gjithçka rreth eksperiencës së saj në Big Brother dhe sfidat që ajo po kalon pas këtij reality show. Gjitha këto dhe më shumë na i sjell Butrinti në materialin e radhës. Ajo ishte nga personazhet më të veçanta në edicionin e parë të Big Brother Web. Edhe pse shkoi shumë afër finales, Monika Lubonja nuk arriti ta prekte atë. Megjithatë, me rrugtimin e saj në këtë reality show dha shumë nga vetja, por pas përfundimit të kësaj eksperiencë, në jetën reale Monika po vazhdon të ndeshet me paragjykime të shumta. Të themi që akoma nuk po stabilizohem me këta fansat ose me këta kritizerët që i kanë kudo në Facebook, në Instagram, në jetën time të përditshme. Por, përsëri, do t'ju marrësh më të mirën dhe atyre. Duke parë paragjykimet që po e shoqërojnë pas pjesëmarrjes në Big Brother, ishte pikrisht kjo një ndër arsyet që vënoi Monikën në vendimin për të bërë pjesë e këtij spektakli. Unë kam qënë 24 orë, mos tem 28 orët e fundit që unë kam marrë vendimin përfundimtar. Ka qenë shumë e papritur hyrja ime, pavarësisht se me stafin, me Arbanës, si thash që nuk mundem, por shumë arsye. Arsye e parë ishte ja pikërisht ajo që unë e di që njerëzit këtu në vendin tonë paragjykohen shumë. Edhe kritikat dalin pasaj jashtë asaj gjithë që ti pret. Gjëja tjetër pse që unë e mora një vendim për të futur ishte sepse pas pandemisë që ne kaluam, sidomos pjesa e teatrit ishte një nga gjërat që teatri ishte ajo që e preku më shumë pandemin, ose ajo që e vuajti më shumë, ose ai që vuajti më shumë ishte teatri, artistët, spektatori, për arsye sepse kishte rënd pak dhe unë doja që të futisha të bëja një reklam. Sot që është jashtë, a është pishman për ndonjë gjë në rrugtimin e saj? Absolutisht, unë nuk i paragjykoj asnjë gjë. Çfarë bëj, jam e bindur për ato që bëj, ashtu si mirë, ashtu edhe si keq. Janë të mijat, janë të Monikës, nuk do t'i kthesha asnjëherë një gjëje tjetre. Do më thënë, në qofë se unë kam bërë gabim një gjëje, është gabimi im, njerëz jemi, bëjmë dhe gabim, ashtu si që mund kemë bërë dhe gjëra shumë pozitive, gjëra shumë të mira, janë të mirë. E kur jemi të gabimet, Monika kujton diçka që do e bënd të ndryshe. Gabimin, në qofë se do t'a quajmë gabimin, ishte, për shembull, në qofë se unë mes atyre 7 prajmeve që u diskutua puna e traftares, që më pas unë e kuptova që më tepër ju bën një reklam këngës së Sabianit, ju dha një mesazh i lirit që shiko se ti je mirë dhe kjo po përflitet tani për ndarjen nga shoqëria jonë. Do kisha bërë që disa gjërat i kisha ulëritur më shumë, jo se nuk i ulërita. Kërkoja që kur them ulëritur, të kisha bërtitur më fort, ashtu si që i bërtita e herën e fundit, që shiko sepse gjdo njeri ka tani stop dhe boll më me këtë, u zgjodh triksa, sepse unë mendova për triksën, sepse ishte ajo qka unë pëlqeva tek ajo vajzë. Po jo se po e bëja për loj, sepse ishte me Donaldin, jo fare, biles me Donaldin nuk kam qënë mirë fare në ato ko, por vetë publiku duhet ta kuptonte që ajo po bëjshë një reklam për këngën e... Ja një nga bigu, ja një nga bigu. Ja. Po stoja, është kjo, së është kjo? Ja, arditi. Ja, ka më mirë se... Po ku jema? Si e, si a kalon? Ja, me këtë në dojë. Ta ka të nëndë njërën të mamë. Po, këtë njërë që dua unë. Qa bëhet? Mirë, qa bëhet? Qa bëhet ma në telefon, po së më qekë këtë. Tre ditë ka që ka me. Kur do ulemi? Se shpeti? Nesë.
Ciao, një nga më të mirët. Gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë e Big Brother, Monika pati një raport shumë të afërt me Ariolën, me cilën kur dolën nga Big Brother, u komentuan shumë se kanë prishur raportet. Madje u tha se mes tyre ka ndodhur edhe një sherrë prapa kamerave, në një nga primet e fundit. Mes nisht të dyja nuk është bërë as një herë, as edhe një zënja, as para kamerave, as mbrapa kamerave. Ka që një loj që portalet e nëzorën, një loj gjëje, por unë them që të dyja ne, sidomos edhe Ariola, kemi qënë të ngarkuara emocionalisht, psikologikisht, sepse kemi dalë dhe kemi lexuar shumë gjëra në rrjetet sociale. Unë mbaj mend që në atë kohë unë nuk kam lexuar sepse vajza ime Tea më ndaloi, sepse dhe gjendja ime ishte e rënduar edhe nga lodhjes, sepse u lodhëm, edhe psikikisht, edhe emocionalisht. Po nga një erë edhe nga gjërat që unë po shikoja që për Teja saj lojës, njerëzit po bëheshin pis. Dhe mua nuk më pëlqen të bëj gjërat pis, dhe nuk duhet të jem pjesë e kësaj lojës pis, sepse nuk e kam luajtur tërë jetën time, nuk e kam luajtur këtë gjë. Ajo që mua më vjen mirë, sot është që shumë gjëra kanë dalë ato që Monika ka thënë aty. Pavarësisht se unë jam shumë e sigurt që njerëzit nuk i kuptuan në fillim mesazhet e mia. Shumë po të shikoni përpara se sa u bë biseda mbi disë meje dhe Fifit. Unë kam hedhur shumë mesazhe në atë kohë dhe kemi qenë në dhomën e lavanteris. Sigurisht që ato gjëra kanë qënë dy javët e para, tre javët e para. Por unë kam thënë në atë moment që ne do shikojmë një serial indian. Edhe këto ma kishin sill shumë veta dhe shumë fansa të Kosovës, kur doli një moment. Edhe me erdi që di sepse shumë gjëra unë realisht i kisha parandjerë që do bëheshin kësho. Që në marrëdhënien Donald Semi, që në marrëdhëniet e tjera, sepse jo, ndoshta është edhe eksperienca e jetës, jo se ishin të paramenduar. Monika ka qenë shumë afër historisë Donald Trixa brenda në Big Brother, pasit me të dy ishte shumë e afërt. E sot që ata nuk janë më bashkë, si e komenton ajo nga jashtë? Po të qikosh edhe një, ne kemi qenë, unë mbaj mend që kam qenë me Ilirin duke diskutuar, dhe ka qenë nga të vetmit çiftet, si unë dhe Iliri, që kemi thënë që ka pas një alkimi në sytë e tyre. Edhe të Donaldit, pa diskutim. Nuk e heq fare, domethënë, nuk dua të shkoj tek ai publiku ose tek ajo paragjykime ose tek ato gjërat që njerëzit flasin. Atë çka ne pam aty, edhe te Donaldi, absolutisht që ishte një tërheqje për Trixën e pa diskutueshme. Ku ndodhi, çfarë ndodhi, si ndodhi, e kam të vështirë ta them, sepse them që përsëri e din ata të dy, e din ata të tre. Më mirë se sa ata të tre nuk e di asnjë njeri. Ne përsëri do bëjmë ato aludimet tona dhe pasaj do shkojmë përsëri te paragjykimet tona. Po që ata një alkimi me njëri tjetrin e kishin. Ku që doj... Donaldi tashmë ka rregulluar raportet me Borën, të paktën ashtu duket, pasi u pan teksa po rrinin bashkë në eventin e Valdrinit. Më duket që është kthyer në një telenovel turke, biles për mua po bëhet e mërzitshme kjo. Një telenovel që ata më tepër po e përdorin dhe për marketing. Se çfarë do jetë realisht lidhja e tyre? Unë asë asnjë njeri nuk e dim. Unë thjesht po shoh që po bëhet një marketing i mirë i një reklame turke që ka një sezon, pastaj do fillojë sezoni tjetër, pastaj nuk e dim se si do përfundoj sezoni tjetër. Kështu që nuk di ç'të them për marrëdhënien e tyre. Nuk kam parë gjë, sepse unë dua të jem gjithmonë kur jam prezente vet. Kur nuk jam prezente nuk mund të flas
sepse dhe me te Donaldi, kur ishe eftuar, unë nuk e bëra kur një pytje, si e ti. Sepse e dje që përgjigjen ai nuk do t'a hipte asnjëherë, sepse intereson prap të nëmbaj ne, publikun pezull. Ka vendosur ai dhe ne i shkojmë nga mbrapa përsërisht aftësia e Donaldit si një menaxher i mirë i kësaj gjës. Për sa i përket, unë besoj që Triksa realisht, unë besoj që Triksa e donte Donaldin. Pas përfundimit të Big Brother, u komentua shumë raporti i saj me Sabianin dhe Ilirin, me cilët brenda në shtëpi ajo ishte goxha e afërt, deri në një moment kur filloi të krisej marrëdhënia e tyre. Me Ilirin nuk kam fare komunikim. Se di, unë da që në atë momente, me Sabianin sigurisht që në një farë mënyre nuk ja pranova dot pjesën e nxjerrës në publik atë fjalë, sepse për mua unë e sqaroja dhe atje dhe nuk e di sa e mirë kuptonte publiku ose e kuptonte publiku. Fjala tradhtare është fjalë shumë e lartë dhe i takon të penalizohesh për atë fjalë. Nuk është një tradhtare sepse ne kemi një lloj, kam përshtypjen ka një handicap shumë të madhe dhe vetë Sabiani në kuptimin e fjalës tradhtare. Duhet shumë kultur për ta kuptuar këtë gjë. Me gjithë paragjykimet që e shoqëruan, nëse do i bëjë një ftesë, a do ta pranonte Monika përsëri Big Brotherin? Patjetër që do ta bëje. Patjetër, mua më pëlqen të bëj eksperimente të forta, të ndryshme. Të thash, nuk e kisha të letë, sepse në Shqipëri këtu tek ne, nuk e di tek juve. Është problem të mendosh që një grua e moshësime të marri këtë lloj pozicioni dhe të futet në Big Brother. Pra që në fillim unë fillova me minus. Mënyra se si do më diskutonin, mënyra se si do më perceptonin, mënyra se si do gjykohesha. Pra dhe nuk arritën do të kuptonin që ka dhe gra që e pëlqejnë lirin, pëlqejnë të bëjnë eksperimente të bukra, pëlqejnë të marrin gjëra të vështira, por ama që të sillin edhe modele, pse jo, të bukura. Gruaja nuk është në shtëpi vetëm për të gatuar, për të mbajtur kalamajt dhe për të rritur kalamajt. Unë jam kundër kësaj gjëje. Jo. Unë jam fani. Gratë kanë, përveç asaj të gratë duhet të gëzojnë. Duhet të kenë atë lirinë e tyre të pa diskutueshme, po se le gruan të lirë pasaj. Në anën tjetër, Monika pati një mbështetje të madhe nga publiku kosovar në rrugtimin e saj, e kjo dashuri me Kosovën duket se ka zarafillën qysh para shumë vitesh. Jam pritur shumë mirë nga kosovarët, sidomos nga filmat. O, Monika, o, Ana, më thrisin në ato kohë, dhe në ato kohë kur të thrisin Ana me emrin e personajit, numëroheshe me gisht, dhe më thënë filani, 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 dhe ti ndjeshe pasajt me Osamirin, sigurisht që kam pasi qik probleme, sepse nuk e kuptoja shumë mirë edhe zhargonin tuaj, edhe gjithmonë i thoja kolegëve të mi, shiko, më thoni vetëm fjallën e fundit që të kuptoj që do fute mund. Jam pritur shumë mirë dhe aty edhe nga kolegët e mi më kam pritur shumë mirë. Por atë përkraje, atë dashuri, atë vlerësim, atë bile se kam qytur vlerësim edhe pse jo fëminor pjesën e publiku të Kosovës, vlerësimin që ka bërë dhe realisht unë jam ndjerë njeriu më me fat në botë. Do më dhënë, nuk e kisha, e mendoja që këtë do ma bënte pjesa e Shqipërisë, ajo që mua më njef dhe më kanë ndjekur realisht shumë. Kosova më kanë ndjekur shumë pak, po thuaj se vetëm ata që mund t'jen fansat e filmave dhe të teatri, sepse duhet t'i ndajmë këto gjërat. Dhe realisht unë jam shumë mirënjohës publikut të Kosovës, çunave të Kosovës, sepse të them të drejtën Pjemi, Daksi, Fifi, Triksa e ëmbël, më bën një pjesë komplet ndryshe. Dëmë dhënë,
me ata unë kisha një lloj çlirimi komplet tjetër. Domthonë unë gjithmonë ju thoja, sa mendja hapur jeni, sa open mind jeni. Domthonë nëse tek ta kisha një lloj kështu që ha, si do ma merrnin, tek ata isha shumë e qetë dhe realisht me ata kam qenë 100% Monika. Dua që dhe kur të vinë Kosovë të mos vi për një orë të iki, por të ri sepse sigurisht edhe unë i kam atë detyrim Kosovës për atë mirënjohje, për atë fjalë të bukur që kanë thënë, por edhe për atë përkraje që më kanë dhënë shumë mua, edhe vajzës time, edhe familjes time. Sa i përket punës profesionale, Monika veç është angazhuar në tri projekte që do të vijnë njëri pas tjetrit. Po ta marrësh ekskluzive që unë kam gati një javë që kam filluar një komedi, është Gratë e Kasanovës. Është një komedi që ne do ta vëmë diku nga mesi qershorit dhe është një teatr që ne duam ta bëjmë teatr veror dhe pse jo, kur vin Kosovë do flasë edhe për të qëmë një natë ose dy natë për të dhënë shfaqje në Kosovë që ajo pjesë e publikut që se ka parë Monikën aktore kam dhe pasaj filmin Hot me Ermal Mamaqin edhe Tan Huqin, dy producent shumë të mirë, të mrekullueshëm, i dua fort. Edhe kam një plan, po për një reality show, po arrita ta bëj mirë. Po sa arrita, ne nuk do të riqemi, do vazhdojmë në shtator. Monika dhe miqtë vet. Jam në punime sipër, për të cilën unë kam shumë dëshirë të realizoj. Me gjithë këto angazhime që e presin, edhe pse ka të nevojshme, këtë verë, me sa duket, ajo nuk do të ketë kohë fare për pushime.